Në sapo dalëm nga takimi me kryeministrin e Kosovës zotin Abdullah Hoti, e shpinë ta kemi për cilën jemi pajtuar që të bisedojmë ekskluzivisht për punëtorët teknik, të cilët janë për momentin në protestë dhe që nga hënia do të futen në grevë. Ne i kemi shpresh qëtësimet e tona, të cilat mendoj që prafërsisht edhe kryeministri ka ditë dhe ka qenë një kërkesë, po themi, përfundimtare, po që se nuk gjinët zgjidhje për këta punëtor teknik dhe sigurimit, që nga e hënia ne do të jemi në grevë, domthonë për këta nuk kemi bërë as pak biseda. Se do të kontestohet. Ne i kemi ofruar bashkëpunim 24 orësh edhe kryeministrit edhe ministrit të shëndetësisë me qëllim që mos vi deri te kjo. Ka qenë një propozim i kryeministrit i cili sigurisht të ajten eventualisht premten bashkërisht me ministrin e shëndetësisë dhe me përfaqësues të pronarëve të kompanive që shërbejnë në këto spitale dhe do të gjinet një zgjidhje. Kryeministri thotë do të gjejmë një zgjidhje sado që është e rëndë. Kërkesat tona para kryeministrit janë të arsyeshme dhe ne po presim lëvizjet pozitive. Megjithatë, i njoftoj gjithë punëtorët se protesta duhet vazhdoj ashtu si mas vendimit që ne kemi marrë dhe hyrja dhe dalja edhe nga protesta edhe nga greva e bën vetëm sindikata me kryetarë të shoqatave. Andaj, normal që protestat vazhdojnë ashtu si mas vendimit që kemi marrë më herët. Edhe për shumë çështje tjera, kemi biseduar për pagën minimale, kemi biseduar për gjendjen e rëndë punëtorës që tani po i humbin vend të punës dhe në një farforme e kemi bo me dije kryeministrin se normal që kanë shpërndarë disa pako, edhe pako në emergjente, edhe rrimi këmbje ekonomike, edhe stimulimin nga 290 euro, por e kemi bo me dije që gjitha këto mjetë e pjesa dërmuese po shkon në për logaritë bankare të kompanive dhe ne as pak nuk jemi duke ndirë këtë lehtësim dhe e gjithë faktura e kësaj pandemie po bie mbi barën e punëtorët sektorit privat Kosovës.